Ministria e Arsimit ka analizuar arritjet dhe problematikat që e kanë shoqëruar në këto 7 muaj të vitit 2008. Ministri Fatos Beja, që ka pak muaj në krye të këtij dikasteri, është ndalur te disa prej problemeve kyçe të arsimit në vend. Ndryshimi i sistemit nga 8 vjeçar në 9 vjeçar kërkon jo vetëm ambiente për shkollat 9 vjeçare, por edhe shtim të mësuesve. Këtë vit nga momenti do ketë më shumë njerëz në klasën 9 sesa çka pas vjet, sepse jo të tërvenin gimnaz e përsëris. Atëherë ka më tepër nevojë për edukues, për mësues. Domethënë nga llogaritjet nuk ka dyshim që nuk ulet, por rritet mundësia e një individi për dënësi. Problemi i pagës lidhet me vendin e punës, sigurisht. Problemi i pagës lidhet me vendin e punës, sepse do paguhesh për punën që bën. Ndërsa nga ana tjetër, vetëm 10 ditë para fillimit të vitit akademik, shtëpitë botuese vazhdojnë të mbajnë peng daljen e librave në treg. Kjo është e vërtetë, sepse kontrata ka qenë në 15 gusht me shtëpitë botuese. Por ne në sajt të bashkëpunimit me to, pavarësisht kontratës datës 15 gusht, të fillon të shpërndarja kysh në 1 gusht, dhe ata kanë operuar duke quar qoftë kontingentit që kanë pas të botuar nga viti kaluar, qoftë pjesa e pare tirazit që ata prodhojnë, se jo i gjithë tirazit duhet këtë ditën e parë, se jo të gjithë të 700.000 nxënësit i marrin librat këtë ditën e parë. Por pavarësisht se në libreri mungojnë disa tekste, Ministri i Arsimit e konsideroi si sukses, që në ditët e para të shtatorit janë shitur rreth 75% të teksteve të arsimit bazë dhe rreth 50% të teksteve të arsimit të mesëm.